Koncepti mbas shesës të taksës së shesht dhe progresive, koncepti është shumë i thjeshtë, është kush duhet paguaj më shumë, të pasurit apo të varfrit, ose shtresa e mesme. Unë mendoj, njerëzit të cilët janë ekstremisht të pasur, pra mbi 1 milion euro pasuri, do duhet paguajnë shumë më tepër se sa shtresa e mesme. Pse? Sepse ata kanë përfituar më shumë nga shoqëria dhe ata e përdorin më shumë shërbime publike. Pra, nëse ti je një biznesmen i madh që ke 500 milion euro qarkullim, e para, ti ke më shumë mundësi për të paguar më shumë. Kjo është si fillimi i mirë, për të kontribuar më shumë. E dyta, ti ke përfituar më shumë nga rendi publik. Ke përfituar më shumë nga shërbimet publike, nga rrugët, nga spitalet, nga shkollat, sepse ti ke punësuar njerëz që janë shkolluar nga shkolla publike. Në qoftë se punëtorët e tu smuren, do shkojnë në spitale publike. Ti do ka lëvizësh me makina të cilat janë në rrugë publike. Ti do duhet të shijosh parat duke pas një rend publik që thotë që policia punon Ky edhe për biznesmen mund të thoshte që shumë nga këto pjesë të infrastrukturës publike janë ndërtuar me taksat që unë kam derdhur në këtë shtet, me biznesin që kam bërë. Patjetër pra. Pra, ne do të paguajmë më shumë, sepse ai përdor më shumë atë se që përdor një njeri që lëviz me autobus dhe zë më pak hapësirë publike, një njeri i cili o një biznes i vogël që ka vetëm një të punësuar, shpenzon më pak shërbime publike, përfiton më pak nga rendi publik se që përfiton një njeri që ka 5000 të punësuar. Kështu që Po,